Mos harroni, janë bërë dy deklarata shumë të fuqishme nga ana opozitës shqiptare. Kanë kaluar pa një debat publik, duhet bëheshin emisione. E para është që Zoti Basha i thotë shqiptarve që në rast se unë nuk i bëj, nuk i mbaj për një mandat dytë. Nuk të kërkoj një mandat dytë. Është një deklarat shumë e fuqishme, nuk e ka bërë asnjë kryeministër. Edhe në vendet perëndimore po deshet, dhe është deklarata e numrit dytë Partisë Demokratike. Sekretarit përgjithshëm, Gazmend Bardhi, i cili thotë që në rast se Partia Demokratike, ministrat e saj, për 6 muaj nuk përgatisin dosjet e korrupsionit për para arsit, atëhere është e drejta e gjithë shqiptarve që të mendojnë po të njëjtën gjë se edhe PD-ja po vjet. Ju mendoni që do bëhet rotacioni për të zëvendësuar hajdutat e kuq me hajdutat blu? Harrojeni këtë gjë. Shqipëria duhet kthehet në normalitet, duhet luftuar korrupsioni ose siç një ndryshe krimi organizuar ekonomik i cili po i merr shpirtin vendit dhe çështja më themeltare absolutisht është rikthimi i parlamentarizmit duke goditur edhe bandat që nuk janë më në terren dhe bëjnë vrasje ditën për diell, po janë futur edhe në parlament tani më. Ju përmendët rastimin e fortëve.